Investimet e përbashkëta të qeverisë dhe bashkisë në lagjen 17 të qytetit të Durrësit do të vijojnë dhe mandatin e ardhshëm. Garancia për këtë është dhënë nga kandidati i majtë për bashkinë e Durrësit, Vangjush Dako, gjatë një takimi me banorët e kësaj zone. Sot angazhohem solimnisht përpara jush, edhe përpara atyre që na ndjekin nëpërmjet mediave, që do të filloj puna për mbylljen e këtij kanali. Këtë javë do fillojmë me pastrim. Këtë javë do të fillojmë me pastrimin. Mbas zgjedhjeve do ta mbyllim kanalin. Ne jemi të vendosur për të vazhduar transformimin e madh të qytetit Durrësit. Dhe ju jeni pjesë e këtij transformimi të madh. Kandidati i majtë ndërkohë u njoh nga afër dhe me kërkesat e banorëve të kësaj zone, ndërsa premtoi zgjidhje konkrete për to.